Mirë dita dhe mirë se po takojmë në parashikimin e motit për ditën e sotme. Sot në bëvendin tonë do të mbaj një mot me vrenësira kalimtare intervale ku orë me djelë, por edhe reshe të shiut në qytetin e Pejës. Minimalin për këtë mëngjes e ka mbajtur Mitrovica me temperaturën 11 gradë Celsius e maksimalin e ditës do të regjistroj Prizreni me 25 gradë Celsius. Shqipëria po ashtu do të përshkohet nga një mot të ndryshueshëm ku do të kemi djelë vrenësira reshe të shiut gjatë ditës do të kemi në qytetin e Elbasanit së bashku me Peshkopin, Korçën, Gjirokastrën dhe Sarandën. Kurça do të mbajë edhe minimalin për këtë mëngjes me 11 gradë Celsius e maksimalin e ditës do ta regjistrojë Vlora me 28 gradë Celsius. Rajoni po ashtu do të përshkohet nga një mot i ndryshueshëm ku do të kemi diell vrenësira por edhe reshe të shiu gjatë ditës në qytetin e Plavës së bashku me Nishën. Minimalin për në mëngjes e ka mbajtur pikërisht qyteti Plavës me temperaturën 10 gradë Celsius e maksimalin e ditës do ta regjistrojë qyteti Budvës me 28 gradë Celsius. Evropa po ashtu do të përshkohet nga një mot i ndryshueshëm ku do të kemi diell vrenësira por edhe reshe të shiu gjatë ditës në qytetin e Bukureshtit. Minimalin për në mëngjes atje e ka mbajtur qyteti Stockholmit me 5 gradë Celsius e maksimalin e ditës do ta regjistrojë Sevilla me 29 gradë Celsius. Kri në fundi kthehemi kryeqytetit për të parë ditët vijuese dhe shohim se po na pret një mot i ndryshueshëm me rreze dielli, vrenësira por edhe reshje të shiut gjatë ditës së shtunë. Minimalet do zbresin me 10 gradë Celsius gjatë ditës së hënë, ato maksimalet e kësaj jave presin të arrijnë me temperaturën 23 gradë Celsius gjatë ditës së hënë dhe asaj të martë. Kaq sa i përket parashikimit të motit nga Ulërina, ditën e mirë.